Përshëndetjen zënës të dashur, jam Unjeda Sopjani, mësim dhënë se biologjist. Sot nga biologjia, klasës e 6, dhe kemi temën. Si mund të ndihmohet një adoleshant të përballoj ndryshimet? Kjo njësi nuk ndodhet në librin e biologjisë, mund të shfrytëzohet ky prezantim për të marrë një huri të rëndësishme, ose mund të hulumtoni në internet. Atëherë, si mund të ndihmohet një adoleshant të përballoj ndryshimet? Për ta kaluar sa më lehtë këtë periudhë, së pari duhet të njiheni me disa problemet apo shqetësimet që mund të shfaqen gjatë kësaj periudhe. Kur ki një huri për to, i kupton që është vetëm një fazë kaluese e jetës, e cila nuk po të ndodhë vetëm ty. Çfarë është adoleshenca? Ju kujtohet? Adoleshenca është një periudhë tranzicione nga fëmijëria në të rritur. Organizme pësën ndryshimet rëndësishme në sajet të pubertetit. Kjo periud karakterizohet jo vetëm nga ndryshime fizike të një trupi që zhvillohet, por edhe nga ndryshime emocionale e sociale. Shumica e psikologëve janë të një mendje se adoleshenca fillon në kohën e pubertetit. Për meshkujt, puberteti arrihet afërsisht në moshën 13 vjeçare, për femrat kjo është rreth moshës 19 vjeçare. Por psikologët nuk bien dakord për kohën kur mbaron adoleshenca dhe kur fillon mosha e rritur. Por kjo kohë është zakonisht rreth moshës 18 deri në 21 vjeç. Adoleshenca në kuptimin e vërtetë të fjalës, pra është një tranzicion prej varësisë te pavarësia dhe përfundon kur individi arrin statusin e të rriturit. Adoleshenca është e lidhur ngushtë me zhvillimin e vrollshëm të pubertetit ose me maturimin e sistemeve seksuale dhe të riprodhimit dhe me zhvillimin e karakteristikave dytësore seksuale. Çfarë shqetëson një adoleshant? Pra po shohim disa mendime të cilat e shqetësojnë pra një adoleshant. Ato janë ato për aknet, notat, pamja trupit, shoqëria, problemet shëndetësore, gjume, kështu me radhë. Pra, kjo grup mosh ka shqetësime specifike të saja, ndërto po e përmendëm peshën. Adoleshenca pra është një periudhë diskuilibri natyror gjatë të cilës veçanërisht për vajzat, frika për të shëndoshur kthehet ndonjëherë në fikse. Kjo është një periudhë ku nevojat ushqyese të trupit rriten shumë. Pra nga njëra anë, adoleshantët duhet të ushqehen më shumë, kurse nga ana tjetër nuk duhet të i kalojnë sastin për të mos u shëndoshur. Shtimi në peshë është normal në moshën e pubertetit. Një ndër problemet e tjera janë edhe çrregullimet e gjumit, të cilat janë mjaft të shpeshta në moshën e adoleshencës. Nevoja për gjumë është mesatarisht 8 orë në këtë moshë. Duhet theksuar se vështërsitë e gjumit në këtë moshë janë kalimtare. Në fjalorin e adoleshentit, termi lodhja përdoret vazhdimisht dhe mund të përcaktojnë gjendje të ndryshme. Veç rasteve të lodhjes fizike, ajo mund të përdoret edhe për të thënë: unë jam i mërzitër, nuk ndihem mirë, më ka ardhur në majë të hundës, jam i trishtuar e kështu me radhë. Gjendja e lodhjes në moshën e adoleshencës lidhet me gjendjen e gjumit, rritjen e shpejtë dhe balancën energjetike. Me përgjak sa i kohë, shfaqen e disa problemet të tjera, të cilat janë çrregullime të shprehura përmes dhëmbje koke, çrregullime të shikimit, të dhëmbëve, sistemit kockore, kështu me radhë. Ata shqetësohen më së shumti se çfarë mendojnë të tjerët për ta, për pamjen e tyre. Pasi ata e ndjen veten se ata janë vazhdimisht në vëzhgimin e të tjerëve dhe se njerëzit që kanë gjithmonë duke gjykuar pamjen dhe sjelljen e tyre. Kjo përkufizohet pra si audienca imagjinare. Cilat janë disa nga shqetësimet e adoleshantëve? Pra janë konfliktet me prindër. Këto konflikte zakonisht janë mes prindërve dhe fëmijëve gjatë adoleshencës së hershme rriten, kurse zvoglohen gjatë adoleshencës së vonë. Këto konflikte fokusohen të dalit në takim, se sa gjatë duhet të rinë ata larg shtëpisë, rezultatet në shkollë e kështu me radhë. Mirë po, adoleshantët duhet të kuptojnë në sjelljet e prindërve të tyre, t'i pranojnë e të mundohen të përballen me ato qëndrime, t'i të i kalojnë sa më qetë e të kenë më pak probleme në situatat konkrete. Pika tjetër që i shqetëzon ata janë ndryshimet e disponimit. Studimet kanë treguar se krahasuar me fëmirin dhe pjekurin, adoleshantët përjetojnë më shumë luhatje të disponimit. Por adoleshantët shumë rëndam të ndihen të tonë shëm, të vënë në pozitë e vështirë, të tërhequr në vetvete, të vetmuar, nervoz dhe të lënë anash. Gjatë adoleshencës, ka edhe një rritje drastike të numrit të sjellive që ekspozojnë adoleshentin ndaj rrezikut.
Ka një rritje të theksuar të tëpirit me qëllim ndehjen, përdorimin e drogave, agresivitetin dhe sjelljeve delikuente, të cilat nuk pësojnë rënje deri në pjekurinë e hershme. Si mund të ndihmohet një adoleshent të përballojë ndryshimet? Pra, për shkak të efekteve emocionale, adoleshentët shpeshherë mund të bëjnë veprime të cilat në rrethën shoqëror shprehen në forma të tilla si tension, shqetësim, tërheqje, nervozizëm në lidhje me shokët, marrëdhënie me prindërit e kështu me radhë. Ndryshimi i sjelljeve të adoleshentëve, pra luhatjet e humorit, eksperimentimi me duhan, alkool, drog, aktiviteti seksual, rebelime dhe problemet e tjera rreth shkollës, shpesh janë shqetësuese për prindërit, por edhe autoritetet e rendit. Kjo është koha kur fëmia ka nevojë të vazhdueshme për mbështetje dhe për kujdesje. Në çdo rast, adoleshentët pra mund të kërkojnë ndihmë tek mësueset e tyre, të personeli psikosocial në shkollë, të afërmit nga mund të marrin këshilla, tek mjeku i familjes, të departamenti i qendrës për punë sociale. Pra, puberteti është një periudhë jo e lehtë, kështu që nëse keni nevojë për këshilla shtesë, ju duhet të flisni me dikë që i besoni, i cili ka kaluar periudhën e pubertetit dhe di çfarë të presni. Ai mund të jetë prindi, vllai, motra, një mjek i vjetër, mjek i familjes, mësuese kështu me radhë. Kjo është periudha kur prindi duhet të jetë i kujdesshëm, të jetë i afërt dhe udhëzues për fëmijën e vet. Prindët dhe adoleshentët pra duhet të mësojnë të përballen me shqetësimet lidhur me komunikimin, kontrollin, pavarësinë, përgjegjësinë, autoritetin dhe stilet e bashkëveprimit. E vetmja mënyrë për të arritur për të kuptuar më mirë dhe për të fituar sa më shumë informacion në lidhje me aktivitetet e tyre është realizimi një ure komunikime. Pra, me komunikim zgjidhet çdo gjë. Një problem tjetër që i shqetëson adoleshentët është edhe bullizmi. Bullizmi është një dhunë psikologjike ose fizike e ushtruar vazhdimisht nga një grup individësh kundrej një individi tjetër. Bullizmi nuk është një fenomen i njohur vetëm për fëmijët dhe adoleshentët, por edhe tek të rriturit. Dhuna në mjediset shkollore, në të gjitha format e saj, është një shkelje të drejtave të fëmijëve dhe adoleshentëve për arsim, shëndet dhe mirëqenje. Ka raste të ndryshme të bullizmit. Shpesh, adoleshentët kanë qenë viktim e ofendimeve verbale, përjashtimit nga grupe shoqërore, ose kërcënime me ose pa dhunë. Vajzat më shpesh kanë qenë prej e bullizmit verbal dhe përjashtimit nga grupet shoqërore, kurse djamët kanë qenë viktim edhe e dhunës. Në rastet e tilla, të lutëm njofto prindin, dikën në shkollë, drejtorin e shkollës, psikologun apo kujdestarin të dinë mbi situatën. Ata janë në një pozitë monitorime dhe ku mund të ndërmarin hapa për të parandaluar problemin. Pra, probleme mund të ndodhët kudo dhe në çdo kohë. Prezenca ose jo një mësues se prindo apo psikologu nuk eliminon mundësinë ndodhjes e këti, por pa tjetër që mund të ndihmoj në ulljen e rasteve që ndodhën çdo ditë në shkolla tona. Një bashkëpunim sa më i mirë mes familjes dhe shkollës dhe të ishte fillim i mirë për të eliminuar këto sjellje të cilat asnjë prind nuk do të donte të gjente tek fëmia e tij. Çfarë mund të bësh ti ta ndihmosh veten gjatë adoleshencës? Pra këtu janë disa këshilla që mund të zbatosh ti gjatë kësaj periudhe. Përpiqo të zhvillosh një qëndrim pozitiv. Në të vërtetë, puberteti është një ndryshim fizik dhe emocional i nevojshëm. Shmang krahasimet dhe rezistoj prirjes për të përqendruar te pamja e jashtme. Bëj ushtrime fizike dhe pusho mjaftueshëm. Nëse flet mjaftueshëm, do të ndihesh më pak i acaruar, i stresuar dhe i mërzitur gjatë ditës. Mos u mbyt nga mendimet negative për veten. A janë vërtet të gjithë duke të parë ty me imci? Edhe nëse gjërat dhe njerëzit bëjnë komente për rritjen tënde, shih gjërat nga këndvështrimi i duar, më sa se ti kontrollosh impulset seksuale para se ato të kontrollojnë ty. Mos u nxito të rritesh. Kur të mbushni vitet e adoleshencës, mund të dëshironi të trajtoheni më shumë si një i rritur, të jepet më shumë pavarësi dhe të thuash më shumë gjatë jetës tuaj, të veshni rroba më të rritura, të shikoni filma më të rritur dhe të bëni gjëra për të rritur. Megjithatë, rritja nuk duhet të jetë diçka që përpiqemi ta bëjmë. Ajo thjesht duhet të ndodhë në vetvete, se edhe kur të vi koha e duar, duhet të provoni të përqafoni fëmirin tuaj për atë shkohë sa keni mundësi. Meqt do të vinë dhe do të shkojnë.
Nëse argjoni shumë kohë duke provuar të jeni në përputhje me shoqërin dhe me çdo trend të mundshëm të modës, ose ndo një akt tjetër, atëherë nuk do të keni shumë kohë për të qenë vetvetja. Nuk do të nënvlerësoni fuqinë e të qenë thjesht jo. Të thuash jo është në rregull. Si i ri, mund të zbuloni se ka shumë presion për të thënë po për gjithçka. Kjo mund të vijë nga meqët tuaj ose nga njerëzit e tjerë që e njeheni brenda dhe jashtë shkollës. Dhe kjo nuk ka të bëjë vetëm me rreziqet e dukshme të pirjes së duhanit e drogës. Kurdo që të mos ndihesh të bësh diçka, thjesht thuaj jo. Ju nuk jeni i vetmi që është i shqetësuar. Mund të mendoni se jeni të vetëm në këtë. Por thjesht kujto se gjithë bashkëmoshatarët apo shokët tuaj po e kalojnë gjithashtu këtë periudhë të ndjeshme. Gjithashtu, siç e thëkam edhe më parë, kërko ndihmë kur gjërat nuk shkojnë ashtu siç i mendon ti, tek personat e afërm të tu. Shpresoj që e kuptua njësinë sotme, për detyrë shtëpie duhet të shkruar një esej me temën si mund të ndihmohet një adoleshent të përballojë ndryshimet dhe si mund ta ndihmosh ti vetveten për të kaluar këtë periudhë të ndjeshme. Shihemi në njësinë e ardhshme. Thank you.